Super kriminela! Super kriminela! Super kriminela! Hajde, kallzoj pak. Mos super kriminela! Qëre dur ku i kam, s'po prekin kjo. Thirrën një seancën, mjaft me propagandë. Po, pa tjetër. Veç seancën, thirrni edhe veni këtu tamam qysh duhet. Veç seancën. Thirrën një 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 seancën. Seancë, s'po përtasim. Thirrën një seancë. Thirrën një seancën. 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 Tregojeni qytetarëve Thirrën që një nuk seancën. Thirrën Thirrën një seancën. Duhet të votoni president. Mara kryetarin e kuvendit një herë. Armend, di që është e parë si deputet, po si shoh të opozitës së Armendi, Armendi, Mos e merr kështu, mos merr mësim. Armendi ka marrë E rëndësishme është që të votoni presidentin edhe të arrihet marrëveshja politike. Kontriboni për marrëveshje. Duhet të shkon të gjithë. Reciton Armendi. Thirre seancën. Recitoj disa vargje Armend, se ja vlen. Thirre seancën, mos e banalizo kuvendin. Recito, mos e banalizo Në shme kuvendin. vazhdu, Mos e banalizo. je deputete, Ki përgjegjësi vazhdo. kushtetuese. Mos e banalizo ti me Jo, kësje. me recitua, me recitu po kërkon. Po kërkon me recitu. Po kërkon me recitu, kur e ki obligim Vargjet e kushtetues. Fishtës dhe të E ki tjera obligim duhesh me kushtetues. ndëgju Bler. E ki Duhesh me obligim ndëgju fakultetin e edhe me mësu pak Bler. Me thirr seancën, jo me recitu. Unë është me përtit sa dush Bler, unë është me bo shumë. Vendi ka nevojë me për marrëveshje. Thirre seancën. Thirre seancën. Thirre seancën. Thirre seancën. Thirre seancën. Kur gjë ma të rëndësishme s'ka. Thirre seancën. 48 orë. E rëndësishme është me u thirrë. Është marrëveshja E rëndësishme është me thirrë. Thirrën një seancën. Unë nuk e thra seancën, një deputete duhesh me e dit. Ti duhesh me e dit kush e thret seancën. Ju e thret seancën. E ka Duhesh me e dit kush e thret seancën. detyrim kushtetues. Mos bërtit kot, mos bërtit çka sa unë se thra seancën. E duhesh me e dit se e deputete. Thirre një seancën. Pak. Thirre seancën. Thirre një seancën. Kryeministri Kurti i ka ftu liderët e partive tjera dhe duhet i pyesni deputetët që po bërtasin e janë të gatshme për marrëveshje. Ne jemi të interesuar dhe të gatshëm për marrëveshje. Deputetët që po bëjnë zhurmë duhen më tregu qytetarëve pse nuk janë për marrëveshje, por janë për zhurmë. Kuvendi nuk ka nevojë për zhurmë. Ne kemi nevojë për marrëveshje. Thirre një seancën. Siç po shihet ka zhurmë për marrëveshje. A ka prej Lidhjes Demokratike Thirre një të Kosovës, a do seancën. të ketë takim me Abdixhiku? Thirre një seancën. Thirre një seancën. Sa na takon neve, ne jemi të gatshëm të interesuar për marrëveshje. Deputetët që nuk janë të gatshëm për marrëveshje janë për zhurmë. Të gjithë ata që bërtasin nuk janë për marrëveshje. E vetmja gjë që dinë me bo është me bërtit edhe me bo zhurmë. Ju keni pa çka dini me bo ju. Me bërtit edhe me bo zhurmë. Ju keni me pa, ju kemi pa çka Po Blerë, se kemi dashur me të ndalu me votu gjykatën speciale, zajednicën, demarkacionin. Na për ato kemi bo zhurmë. Për çka bërtet ti? Për çka bërtet ti Blerë? Për çka bërtet Blerë? A je gatshme për marrëveshje? A e voton presidentin, qoftë edhe kundër? A e voton presidentin Blerë? Seancën e kryen detyrimin si deputete, e kryen detyrimin. Detyrimin kushtetues. Nuk je ti që vendos, Alban. Mirë që është kuota edhe ta ka mundësu me ardhë këtu. Mirë që ka ra kuota edhe ti e deputete. Po turp, turp duhet me t'ardhë, turp duhet me t'ardhë. Me ofendon një grup, turp, turp duhet me t'ardhë. Mos mundon me kriju çështje ku nuk ka. Mos bërtit blerë. A e voton, a e voton presidentin? Ki votu kundër ligjit për viktimat për dhunën seksuale. Ki votu, ki votu kundër viktimave të dhunës seksuale. A e voton presidentin? Ki detyrim. Diktat veç me vendosje, jo këtu. Si ki kalu një Ne jemi për marrëveshje, ju tregoni për çka jemi. Ka marrëveshje me Dačićin. Për marrëveshje me zgjedh presidentin nga një metë. Kush e zgjedh, kush e zgjedh presidentin Arbrije?